editorisë Engjulli i Tokës, Engjulli i Lartësisë, ky është strofi i parë që e kam shkruajtur për të. E kam botu edhe librin e dytë i cili titullohet Nëna dhe flitet vetëm për mirësitë e nënës, asgjë tjetër. Libri i tretë është Fuqia e fjalës. Pas librit Arsimtarja me Merit, unë vazhdova me shkru sepse e pash që shkrimet e mia po vlerësohen prej njerëzve, po i dojnë, po thonë që shumë të mira, vazhdo, edhe shkrimet që ishin shumë mirë. Unë vazhdova me shkru ende. Përveç Arsimtarjes Merit, librit e parë, e kam botu edhe librin e dytë i cili titullohet Nëna dhe flitet vetëm për mirësitë e nënës, asgjë tjetër. Ai libër u botu në moshën 16 vjeçare. Libri Arsimtarja me Merit, të gjitha poezitë për të janë shkruar në moshën 15 vjeçare, edhe pse e kam botu një vit më vonë, mirë po janë shkrime femirore. Për shembull, Arsimtarja me Merit, Ylli i Editorisë, Engjulli i Tokës, Engjulli i Lartësisë, ky është strofi i parë që e kam shkruajtur për të.